lam të mira viktimave të tërmetit në Thuman, forcat e ndërhyrjes flasin për dhimbjen që ndjen në operacionin e shpëtimit. Banorët e Durrësit braktisin qytetin, kërkojnë stre në Korçë, Gjirokastër dhe jashtë vendit. Pallatet e shkatruara ngjasojnë me një qytet fantazm. Në Laç shpallet gjendja e jashtëzakonshme, banorët flasin për momentet e tërmetit, por edhe varfërinë apelojnë për ndihmë. Edhe në Durrës ndërpriten kërkimet, Ministria e Mbrojtjes konfirmon 49 viktima nga tërmeti i 26 nëntorit. Tragjedia e tërmetit bashkon politikanët dhe shqiptarët nga të gjitha trojet. Albin Kurti dhe Ramush Haradinaj kërkojnë vëmendjen e të gjitha qeverive. Të nderuar teleshikues, përshëndetje, nga ky edicion lajmesh në radio televizionin Ora, 23 persona kanë humbur jetën nga shembja e pallateve në Thuman. Mes lotëve të mbijetuarit dhe miqt u kanë dhënë lamtumirën e fundit 9 anëtarëve të familjes Cara dhe Greku, të cilët nuk i mbijetuan dot tërmetit tragjik. Një tjetër ceremoni mortore është organizuar edhe në Korçë, aty ku do të prehet stela e fejuara e njërit prej djemve të familjes Cara. Thumana dhe gjithë Shqipëria përcollën për në banesën e fundit, banorë të cilët nuk i shpëtuan dot tërmetit, 6 anëtarë të familjes Cara dhe 3 anëtarë të familjes Greku. Këto çadra janë vetmja hapësirë mbetur për zhvillimin e ceremonisë mortore, në një anë të rrugës të mbijetuarit e në anën tjetër, ata që s'ja dolën dot. Lot, dhimbje dhe trishtim. Kjo ishte panorama që dhuroi Thumana këtë të premte. Vetëm disa minuta para se anëtarët e familjes Cara të përcilleshin për në banesën e fundit, kryefamiljari i tyre Albert Cara, i vetmi i mbijetuar i kësaj familje, u dërguan në Itali për mjekim më të specializuar. Stela e fejuar e Almir Carës do të prehet në Korçë, ku është përcjell në banesën e fundit prej të afërmve të saj. Banorët e Thumanës, por jo vetëm, për një moment kanë haruar dëmtimin e banesave dhe u solidarizuan me dhimbjen e familjarëve të Carës dhe Grekut. Dhimbjes së familjarëve ju bashkuan në ceremoninë mortore edhe kryeministri Edi Rama, zëvendës kryeministri Erion Braçe dhe përfaqësues të tjerë të qeverisë. Me trëndafila në dorë, kreu i qeverisë ju bashkua kortezhit. Për të afërmit e familjes Cara, tani lutje drejtohen vetëm për kurimin e plot të Albert Carës, i cili fatkeqësisht nuk di ende asgjë për humbjen e njerëzve të tij më të dashur. Pas përfundimit të kërkimit në Thuman, ku humbën jetën plot 23 persona, tashmë janë shëmbur edhe 3 pallate. Ndërkohë, vijon të rritet bilanci i viktimave të tërmetit katastrofik që tronditi Shqipërinë mëngjesin e 26 nëntorit. Deri tani numërohen 49 viktima, nga të cilët 25 në Durrës dhe 23 në Thuman, ndërsa 1 në Kurbin. Raportohet për 45 të shpëtuar dhe rreth 900 të lënduar. Bilanci i viktimave të tërmetit katastrofik ka arritur në 49, ndërsa fatkeqësisht ende nuk është mbyllur. Deri në këtë moment numërohen 25 viktima në Durrës, 23 në Thuman dhe 1 në Kurbin. Sipas të dhënave zyrtare, nga rënojat janë shpëtuar 45 qytetarë, ndërsa kanë mbetur të plagosur 900. Për momentin kërkimet u ndërpren këtë të premte në rënojat e Hotel Miramare, por sipas Ministrisë së Mbrojtjes, ato do të rinisin nesër. Atje dyshohet se ka viktima të tjera, ndërsa aty janë përqendruar njësitë e kërkim shpëtimit serbe dhe malazeze. Ndërkohë në zonën e Ishkënetës, në Thuman dhe në zonën e quajtur Gjashkatshi, kërkimet u ndërpren, pasi nuk ka denoncime për të humbur. Vëmendja më e madhe tashmë është përqendruar te kampet e emergjencës për të plotësuar me sendet e nevojshme qytetarët që kanë bregtisur shtëpitë në të gjitha zonat e prekura nga tërmeti. Edhe gjatë natës së kaluar dhe ditës së sotme kanë vijur lëkundjet e tokës, por me intensitet ndjeshëm më të ulët se tërmeti që krijoi fatkeqësinë. Pas ceremonive mortore, ajo që ka mbetur në zonën e tërmetit janë veç kujtimet, lodrat, kukullat e prishura, këpucët, si dhe veshjet e fëmijëve janë shenjat e një jete që tani më nuk është. 3 ditë pas tërmetit të 26 nëntorit, shumë banesa në Thuman janë kthyer në gërmadha, që tregojnë dhimbjen e madhe që kanë lënë pas dhe jetët e ndërprera në mes. Këto pamje të trishta flasin vet, tregojnë jetët brenda atyre mureve, kujtimet e të cilave ata i morën me vete. Këto kukulla të copëzuara, fotot si vetmi kujtim,
Veshjet e fëmijëve do të jenë aty edhe për pak, për t'u ndarë më pas përfundimisht me çdo gjurmë të së shkuarës, ku ata bëjnë tashmë pjesë. Në këtë pallat gjithçka është gërmadh dhe në Rënoja gjen gjithçka të atyre që ju prej jeta në mes. Që prej tërmetit të së martës, vende të ndryshme të botës u bashkuan në ndihmë të vendit tonë, në shenjë solidariteti, në një betejë për të shpëtuar sa më shumë jetë njerëzish që mbeten në Rënoja. Një nga heronjtë e vërtet tregon sakrificën e tij për nxjerrjen e trupave që mbeten në Rënoja nga tërmeti katastrofik. Dhe kemi përjetuar domethënë një nga çastet më të vështira të jetës tonë. Është shumë e vështirë. Kam një përvojë 27 vjeçare dhe kjo ishte më e vështira. Jemi njerëz që duhet të shpëtojmë njerëz. Pra, janë njerëzit tanë dhe ne kemi detyrën që t'i shpëtojmë. Kjo është çfarë mund ndodh. Ne një të nxirrnim, përplasnim duart sepse ishin një fitore e madhe. Është tepër vështirë ta përshkruaj atë që ka ndodhur. Sepse në momentet e para ne pjesa e njerëzve që kishin dalë nga pallati dhe kërkonin ndihmë, ata domethënë shikonin tek ne shpëtimtarët. Dikush bërtisën në Rënoja për ndihmë. Aty te komët kishin njerëz të vdekur që kishin ranga kati 5. Këto Rënoja, ruspat që po mundohen të rrëzojnë çdo gjë, tërmeti i la pas dhe kujtimet e bukura të familjarëve që mbetën gjallë, do ta bëjnë Thumanën të mbahet mend gjatë, si vendi i grave dhe fëmijëve që shtynin jetën në varfëri, ndërsa burrat e shtëpisë punonin në emigracion. Tërmeti 26 nëntorit, vetëm në Thuman, u mori jetën 23 personave. Qindra njerëz kanë ndezur qirin dhe janë lutur në sheshin Skënderbej në Tiranë, por edhe në Vlorë me një nisëm krejtësisht spontane. Prej orës 18 qytetarët kanë zhvilluar ceremoninë nderimi për 49 viktimat e tërmetit të 26 nëntorit. Nuk kanë munguar as fëmijët, të cilët kanë ndezur qirin në kujtim të atyre që humbën jetën tragjikisht në Durrës dhe Thuman, me shpresën se ngjarje të tilla nuk do të përsëriten më. Lëkundjet e forta të tërmetit nuk lanë pas vetëm banesa të rënuara, Durrësi përngjason tashmë me një qytet të braktisur, ku banorët janë drejtuar Gjirokastrës, Elbasanit, Korçës, qyteteve të ndryshme të Shqipërisë, ndërkohë që e njëjta situatë është edhe në Tiranë. Vendimi për t'u larguar shtëpisë argumentohet me traumën që u është shkaktuar fëmijëve. Durrësin e konsiderojnë të pasigurt për të jetuar pas tërmeteve të vazhdueshme, ndaj shumë banor po largohen. Një pjesë kthehen në zonat prej nga vinë më në brendësi të vendit. Ata që nuk kanë familjar u janë drejtuar hoteleve në jug e juglindje. Të shumt janë ata që kanë shkuar deri në Gjirokastër për t'u larguar rrezikut të tërmeteve. Që ditën që ra tërmeti, të nesër me gdhimat natën në makinë dhe në mëngjes të nisëm direkt dhe ikëm. U ikëm se na u traumatizuan kalamajt edhe nuk qëndronim dot më. Ndërkohë morën vesh që pallatit i është vendosur një shirit që nuk mund të hymë, të paktën të merrnim edhe gjëra që mund të kemi në një pasaport, në një gjë që mund të largohemi. Se si do të vazhdojmë më tutje, në panik jemi. Rreth 500 persona për llogaritë janë strehuar në hotelet e Vlorës, ndërsa të shumt janë edhe në Elbasan. Në duke sikur e latu në toka, ankthi, frika, menja ke fëmijët, ke shtëpia, ke... Njëti fenomen vjetre edhe në Tiranë. Kryeqytetasit kryesisht janë drejtuar Korçës e Pogradecit, veç pasigurisë për shkak të tërmeteve, thonë se janë larguar nga shtëpitë për të qetësuar fëmijët. Nuk është se pat me shumë lehtë, as mendoj atje ku ishim, as më ardh këtu. Megjithatë, domethënë millon optimizëm njerëzve dhe vetit që të ndryshojmë diçka. Në Korçë se këtu kemi njerëzit, s'kemi ku të shkojmë tjetër. Nga stresi që kena përjetu, është një traumë e madhe. Duke shfrytzuar edhe ditët e pushimit për festat kombëtare dhe fundjavën që pason, fluks largimesh ka pasur edhe jashtë vendit. Rrugët bosh dhe këto pamjet pallateve të dëmtuara tregojnë dramat dhe frikën që tërmeti i 26 nëntorit ka lënë pas.
176 pallate dhe 701 banesa janë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit vetëm në Durrës, sipas një vlerësimi paraprak. 12 janë shkatruar plotësisht, ndërsa të tjera do të nënshtrohen vlerësimit e ekspertëve për të vendosur nëse do të shemben. Ata që kanë humbur investimet e jetës akuzojnë shtetin se dështoi si kontrollor i cilësisë së ndërtimeve. Ky është një nga pallatet e Durrësit të dëmtuar më rënd nga tërmeti 26 nëntorit. Në vlerësimin e parë është shpallur i pabanueshëm, por fjalën e fundit për gjendjen e tij do ta thënë ekspertët që të premten zbritën në terren. Aty banojnë mbi 200 familje, të cilët, siç tregojnë dhe këto pamje, thonë se kanë humbur gjithçka, por fatmirësisht shpëtuan jetën. Me fat që jemi gjallë. Kur kalon kjo pastaj, ajo që mbetet për të menduar mbrapa është investimi i jetës. Me ankth e pasiguri presin fjalën e ekspertëve për vlerësimin e dëmeve, ndërsa nga qeveria kërkojnë kompensim të plotë. Se ky është i banueshëm të na bën rregullime, të jetë funksional, të merren masa që nëse pas nesër merron prapë tërmet ne të jemi të siguruar, nëse jo është i pabanueshëm, duam kompensim. Pas evidentimit paraprak në të gjithë qytetin janë 176 pallate dhe 701 banesa të dëmtuara, nga të cilat 12 të shkatërruara totalisht. Dëmtimet i cilësojnë tregues të punimeve të dobta, por akuza kanë për shtetin që dështoi si kontrollor. Duke qenë se shumica e tyre kanë dalë jashtë projekteve të marrjes lejeve. Ky është faji i shtetit dhe përgjegjësia e shtetit. Le të bëjnë me faj sa duan ndërtuesit. Tu erdhëm për një jetë më të mirë këtu. Edhe gjetëm jetë më të keqe. Ekspertë huaj mësohet se ka nisur vlerësimin e objekteve për të vendosur se kush është i rrezikshëm dhe më pas do të shembet. Në Durrës janë ndërprer kërkimet, ndërsa vazhdon ende shpërndarja e ndihmave. Për detaje do të lidhemi tani me gazetarin ton Leonida Musaj. Leonida, përshëndetje. Përshëndetje Beti. Sikur se the edhe ti, në qytetin e Durrësit tashmë në të 4 pikat ku po kontrollohej për trupat pa jetë në Rënoja, tashmë është pezulluar ose ka përfunduar ky operacion, le të themi. Ndërkaq situata tashmë është fokusuar totalisht në shpërndarjen e ndihmave tek personat të cilët kanë nevojë për veshmbathje, për ushqime apo dhe për strehim. Grupi i ekspertëve këtu në Durrës tashmë ka nisur edhe verifikimet për sa i përket banesave të cilat janë apo jo të banueshme, ndërkohë që pas disa ditësh do të dalin në përfundime dhe për të certifikuar këto objekte, nëse janë të banueshme, do të lejohen qytetarët futen dhe të jetojnë në to. Nëse jo, do të rrethohen sërish me shiritin të cilin ju është vendosur edhe aktualisht dhe nuk do të lejohen që të jetojnë dhe do të shëmben këto pallate dhe më pas do të rindojnë nga para. Sa kaq përsa i përket 2500 personave të cilët janë të regjistruar, ishin të regjistruar më saktë në regjistrin fillestar pranë kampikut të ngritur pranë stadiumit Niko Davana të qytetit të Durrësit, tashmë janë të shpërndarë në për hotelet e qytetit bregdetar. Pra janë strehuar në për hotele rreth 2500-2700 persona të cilët supozohen se kanë mbetur të pastre. Ndërkohë, një pjesë e mirë po qëndron të cilët nuk kanë arritur të regjistrohen në regjistrin fillestar, tashmë kanë mbetur të pastre, madje dhe pa një strem mbi kokë duke përfunduar dhe e kaloi natën pranë stadiumit Niko Davana në disa stenda të ngritura enkas për këta banor, të cilët nuk u përfshin në listën fillestare për të strehuar në për hotelet e qytetit bregdetar. Leonida, çfarë thonë zyrtarët e shtetit? Çfarë do të bëhet me këta njerëz që ende janë në çadra? Në fakt është vetëm një pakicë shumë e vogël Beti të cilët kanë mbetur tashmë në për këto çadra të ngritura dhe qëndrojnë akoma të ngritura pranë stadiumit Niko Davana të Durrësit, pasi pjesa më e madhe e kampit u shëm, pasi banorët të cilët jetuan për 2 ditë me radhë atje u zhvendosën në për palestrat e shkollave në qytetin e Durrësit, në 3 shkolla respektivisht, shkollën Maria Kaçulini, 14 Nëntori dhe pranë palestrës së mjeshtrisë sportive. Mesditën e sotme ata u zhvendosën, ata banorët të cilët ishin vendosur këtu janë zhvendosur në për qytetet, në për hotelet e qytetit të Durrësit. Po, sikundër pamë edhe nga kronikat që transmetuam. Të falenderoj shumë për këtë lidhje Leonida Musaj dhe detajet më të fundit që na sollen nga qyteti i Durrësit, ndërkaq lëkundjet e tërmetit të
të 26 nëntorit kanë prekur edhe Tiranën. Banorë të pallateve të plasaritura në zonën e Freskut, te komuna e Parisit dhe në Allias kanë braktisur shtëpit dhe e kalojnë natën jashtë, ndërsa për autoritetet kanë vetëm një thirrje duke kërkuar grupe ekspertësh për të konstatuar nëse shtëpit janë të banueshme ose jo. Ky pallat në zonën e Freskut që strahohen më shumë se 100 familje ka pësuar dëme të konsiderueshme nga tërmeti 26 nëntorit. Janë totalisht të zbuluara, janë 2 kate të nëndheshme që siç i shikojmë nuk janë nëndhe, por janë zbuluar. Banorët i kanë braktisur shtëpit, ndërsa ditët dhe netët i kalojnë jashtë. Ka marrë të rënditi jashtë mase, të merruse. Fëmijët kur kanë dalë aty të merrun gjithë. Natë ditat e natë kena gdhin jashtë, po edhe tani jam me 2 fëmijë jashtë. S'kemi ku të vemi, s'kemi garanci. Çfarë bëjmë atje neve? Lëkundjet e herpasershme thonë se i thellojnë edhe më shumë çarjet në mure. Por nuk janë vetëm pallatet e rrezikuara. Edhe kjo shtëpi private ka pësuar dëme në strukturën mbajtëse, ndërsa situata përkeqësohet edhe më shumë nga mungesa e rrugës. Nga autoritetet kërkojnë vetëm një përgjigje. Ne kërkojmë që të vinë me njëherë të shikojnë se ky është komplet skandal. Te autoritetet vetëm fjalë, domethënë kanë ardhur mos u shqetësoni, nuk ka asgjë, nuk keni, domethënë nuk është ndonjë gjë serioze, absolutisht asnjë lloj dokumenti deri në këtë moment që flasim. Megjithatë në Tiranë ka individ që nuk e kuptojnë rrezikun dhe ndonë se autoritetet e kanë shpallur të pabanueshëm këtë pallat në zonën e Alliasit, banorët sërish futen brenda. Këtu nuk ka pallat i pabanueshëm, këtu banojnë gjithë, këtu kemi flet mbrëmnë banesës tonë. A nuk keni frikë? Jo, pse të kemi frikë, ne s'ka ndonjë krisë në gjë kjo. Kam edhe fëmijë biles të flet gjumën në shtëpisë. Lëkundjet e tokës së 26 nëntorit shkaktuan dëme të mëdha në njerëz dhe në objekte banimi në zonat e Durrësit, Thumanës dhe në kryeqytet. Edhe në Laç dëmtimet të banesa janë të konsiderueshme, tërmeti ka dëmtuar rënd objektet, megjithatë një pjesë e banorëve shprehen se nuk largohen pasi kanë frikë nga grabitjet, ndërsa të tjerë kanë pranuar të qëndrojnë në çadrat e ngritura aty pranë. Në të paktën 22 pallate në Laç është vendosur ky shirit që ndalon hyrjen e banorëve. Tërmeti ka hedhur për tokë suvat e shtëpive, ka qarë mure e kolona. Pavarësisht rrezikshmërisë së lartë që paraqet qëndrimi në këto ndërtesa, banorët kanë zgjedhur të mos respektojnë urdhrin e autoriteteve për të qëndruar larg. Keni frikë kur hyni brenda dhe merrni orën ditë? Boll kena frikë. Por kena tonë mundin e tonë jetë këto, edhe nuk mund i lanë. Të gjithë rendin me shpejtësi brenda shtëpive për të nxjerrë nga aty ato pak orendi që kanë mbetur të padëmtuara. Këtu është gjënaf me ilan, se kanë bërë lek, është mundi 30 vjetëve këto. Që t'je bëjmë? Zot s'kena me i bama, s'kena as lek as i gja, janë gjepat bashkë. Traumën e tërmetit nuk e kanë kaluar ende. Megjithse kanë ngelur pas 3, ndihen me fat që janë mirë. Prapë unë kisha me apërodhu me burë me djalë tjetër, po jam me një tjetër pleqik që vetëm unë e di se si jetoj me ta, në çfarë kushtesh jam me ta. Da me kanë konsiderueshme, po jeta njerëzve me që jem shnosh. Mezi kanë arrit me dal, mezi se su hapi dira si set, të merr këna përjetuar, të merr. Ata që nuk kanë mundur të gjejnë akomodim tek të afërmit prej ditësh, po qëndrojnë në kampin e ngritur pranë gjimnazit të qytetit. Zgjidhjen që kanë ofruar autoritetet për të vendosur në hotelet e Lezhës dhe Shëngjinit e kanë refuzuar. Puna kanë thënë në mund të rrim 5 ditë, 10 maksimumi, po ku shkojmë? Ku shkojmë? Nuk e pranojmë. Përse? Përse nuk ishte shtëpia vetëm, morën në çdo material rrezikom, i merrshin. I vjedhshin si i thojnë. Ku mu zhvendos? Jo vesh me zhvendosja shtetit, se përmrena shtetit hike nana, hike tata, jo, është këtu ma mirë për dhe shtu ku jam. Më zanë, letë më zanë e shtu. Kërkojnë një zgjidhje më afatgjatë, siç është sigurimi një banese. Do në shtëpi me jetu me familjen time. Po s'kam as ditë gjëja. Unë na jashtë jer banesë, s'kana ku me ikë më. Janë rreth 150 persona që ndodhen në këto çadra prej të martës, mes tyre shumë nëna me fëmijë e të moshuar me probleme shëndetësore. Shumë i na të friksuam, shumë i na të friksuam. Edhe sot si kam hik me pa, nuk tu pas frikë se mos na bie. Në katë dyta shtëpia, po tu pas frikë se mos na bie. Pas Durrësit dhe Thumanës, Laçi është i radhës që qeveria shpall gjendjen e jashtëzakonshme.
Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj bashkë me presidentin Meta takuan në Durrës qytetarë të prekur nga tërmeti ndërsa u informuan për situatën. Në Durrës ishte edhe kryeministri i ardhshëm i Kosovës Albin Kurti, i cili deklaroi se nuk duhet të ketë mungesë vëmendjeje derisa të kalojë e gjithë kriza humanitare. Kryeministri në detyrë i Kosovës Ramush Haradinaj, i shoqëruar nga presidenti Ilir Meta, kanë qenë në zonat e prekura nga tërmeti në Durrës dhe kanë parë nga afër situatën në kampin e emergjencës të ngritur në stadium. Haradinaj tha se qeveria e Kosovës është krahas Shqipërisë në këtë gjendje të vështirë, ndërsa garantoi se mbështetja do të vazhdojë. Jemi përmidhon për kajet më teme, pra gjithëve të angazhuar për ballimin e gjendjes, ne bashkëndijmë me familjet, bashkëndijmë për viktimat, bashkëndijmë me gjitha ato vështirësi që i ka Shqipëria, bashkombësit tonë, do të vazhdojmë me qenë bashkë. Kreu i shtetit shqiptar Ilir Meta falenderoi qeverinë e Kosovës për mbështetjen, ndërsa tha se solidariteti i treguar e ka bërë më të lehtë përballimin e kësaj situate. Ky solidaritet e ka bërë më të lehtë përballimin e këtyre pasojave të kësaj dhimbje. Në Durrës ishte edhe kryeministri i ardhshëm i Kosovës Albin Kurti, tha se dy qeverit duhet të angazhohen që të lehtësojnë jetën e qytetarëve të prekur. Do duhej që institucionet, qeverit ta organizojnë sa më mirë këtë gjë. Besoj që nuk duhet bie përkushtimi sepse mund të duket që ka rënë rreziku, meqense se njerëzit duhet vazhdojnë të jetojnë e të punojnë. Në Durrës, krah kryeministrit Haradinaj dhe presidentit Meta ishte edhe ministri i bujqësisë Blendi Çuçi, i cili tha se ekspertët kosovar do të jenë krah Shqipërisë edhe në fazën e dytë, atë të rivlerësimeve të dëmeve. Si i ngarkuar i posaçëm ministër fuqiplot për administrimin e krizës, prezenca e trupave të Kosovës do vazhdoj me inxhinierë edhe për fazën e dytë. Kemi rënë dakord që t'i bashkohen grupeve tona të vlerësimit si një nga momentet më të rëndësishëm të periudhës post tërmetit. Politika shqiptare është bashkuar duke nderuar kujtimin e dëshmorëve të Adheut me rastin e 75 vjetorit të çlirimit, edhe pse festimet kanë qenë të pakta. Presidenti Meta deklaroi se tashmë vendi është para një sprove dhe kjo duhet i bashkojë të gjithë. Gjatë ceremonisë u vure se kryeministri Rama psoi një dridhje të pavullnetshme të dorës së majtë për disa momente. Tërmeti i fuqishëm që goditi vendin të martën ka zbehur festimet për ditën e çlirimit. Politika është mjaftuar vetëm me vendosjen e kurorave me lule. Kryeministri Edi Rama, presidenti Ilir Meta dhe personalitetet të tjera të larta të vendit kryen omazhe tek monumenti Nëna Shqipëri, por tragjedia dhe tensioni i ditëve të fundit duket se është reflektuar edhe në qetësinë dhe shëndetin e kryeministrit Edi Rama. Nga pamjet e transmetuara live duket se dora e majtë e kryeministrit bën dridhje të pakontrolluar. Ndërkohë, presidenti Ilir Meta në një prononcim pas homazheve ka theksuar se kjo sprov duhet që të na bëjë të bashkuar, ndërsa ka vënë theksin tek ndihma që po jep Kosova. Ne duhet të vazhdojmë të përballojmë edhe këtë sprov që na dha natyra, kjo fatkeqësi natyrore, dhe besoj se të bashkuar, por edhe duke patur në krah të rata miqë edhe partnerë që nuk kanë munguar të ndihmojnë që në momentet e para, ku padyshim Kosova ka shkëlqyer me gatishmërinë e saj, do t'ja dalim pavarësisht nga kostot të cilat janë të mëdha. Në ceremoni ishin të pranishëm edhe veteranë të luftës antifashiste nacional çlirimtare, pasardhës të tyre, pjesëtarë të familjeve të dëshmorëve, antar të kabinetit qeveritar, deputet, drejtues të pushtetit vendor dhe të institucioneve shtetërore si dhe qindra qytetar. Donald Tusk dorëzoi detyrën e kryetarit të Këshillit Evropian.